Gjendja e krijuar pas sulmit të Rusisë në Ukrainë aktualizoi kërkesat e Kosovës për antarësim më të shpejt në NATO dhe BE. E Maqedonia e mbështet antarësimin e Kosovës në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Këtë qëndrim e paraqiti kryetari kuvendit të Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, në Prishtinë. Niko Qiri ti, kryeparlamentari Konjufca, bëri të ditur se Kosova si vjet do të aplikojt për antarësim në Bashkimin Evropian. Tha se nuk duhet ta përjashtojmë mundësinë e agresionit të Serbisë ndaj Kosovës. Pasi që e priti në takim homologun e ti nga Macedonia e Veriut, Talat Xhaferi dhe mori mbështetje për antarësim të Kosovës në Aleancën Veri Atlantike NATO, kryetari kuvendit Glau Konjufca në konferencë për medje tha se duhet ja kemi frikën Serbis, pasi që agresioni Serbis të ndaj Kosovës nuk përjashtohet kur. Natyrisht që NATO-ja është e pranishme në Kosovë dhe përveç kësaj është e pranishme edhe si pas një marveshje ushtarake të cilën e ka me Serbin. Mardhenjet me Serbin ne i kemi shumë atë kësia se që i ka pas mardhenjet Federata Ruse me Ukrajinë. Nga që këj kuptim, unë mendoj që do të kemi kujdes të shtuar në relacion me Serbin. Sepse kur nuk do të apreashtojmë mundësina dhe potencialitetin e një agresioni Serb mbi Republikën e Kosovës. Kështu që edhe me Serbin do të kemi këtë frikë dhe këtë shqetësim. Kryetari kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi tha se po bashkëpunojnë me Kosovën dhe me vendet të tjera të Ballkanit që situata në Ukrainë të mos ndikojë në rajon. Duhet jemi vigjilent në aspekt preventiv duke u referuar përvojave të hidhura të tri dekadave të fundit nga fillimi i shpërbërjes së Jugosllavisë dhe nga gjithë situata që kontribuoj dhe që ishte dhe është aktuale në rajon. Çdo moment që rajoni jon është i prekshëm, është i ndikushëm, është fragil në kontekst të ndikimeve të jashtme dhe në atë kontekst mendoj që gjithë jemi të kujdesshëm dhe mbi gjitha edhe pjesë këtij bashkëpunimi është bashkëveprimi në preventiv të gjitha mundësive të mundshme. Kryetari kuvendit të Kosovës Glau Konjufca tha se këtë vetë qeveria do të aplikoj për antarësim në bashkimin evropian, derisa tha se duhet shkurtuar afatet dhe kriteret për antarësim edhe në NATO edhe në BE. Ai koncepti jon të cilën e patëm shpjeguar më herët që është mirë që bashkimi evropian, politikat e zgjerimit, ta ketë një momentum për antarësimin e gjithë rajonit në bashkimin evropian, unë mendoj që ai momentum është krijuar tashmë. Edhe sa i përket NATO-s, domethënë vetë fakti që ju keni tash antar të NATO-s, të cilët kanë bërë thirrje për antarësim të menjëhershëm të Kosovës në NATO, unë po mendoj që kjo është çaj rezultati për cilin ju po pyesni. Kryeparlamentari Maqedonisë së Veriut Xhaferi tha se shteti i tij e përkra antarësimin e Kosovës në BE dhe NATO, duke i ndarë me Kosovën edhe përvojat e tyre si shtet antar i NATO-s. Me kryetarin Konjufca bashkë konstatuam se antarësimi në këto dy organizata do të thotë stabilizim dhe prosperitet për rajonin. Ne si Republika e Maqedonisë së Veriut kemi qëndrim afirmativ ndaj aderimit të Republikës së Kosovës në të gjitha nismet dhe forumet multilaterale dhe rajonale, edhe si kryetar parlamenti, edhe si Republikë e Maqedonisë së Veriut, ne qëndrojmë në dispozicion të institucioneve të Republikës së Kosovës për të mund të bartim përvojat tona në rrugë institucionale në të gjitha sferat që ngërthejnë rrugëtimi për antarësim në NATO dhe në Unionin Evropian. Kryeparlamentari Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi tha se Maqedonia e përkra dialogun Kosovë-Serbi deri në një marrëveshje finale që në qendër e ka njohjen reciproke. Atë gjatë ditës e pritën në takime dhe kryeministri Albin Kurti. Pas këtij takimi nuk u dhan deklarata për gazetar. Në kuadër të vizitës së tij në Kosovë, kryetari kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi u takua edhe me partitë opozitare. Në takimet me kryetarin e PDK-s Memli Krasniqi, atë të LDK-s Lumir Abdixhiku si dhe kryetarin e AK-s Ramush Radinaj, temë diskutimi ishte situata aktuale politike në vend e rajon, bashkëpunimi mes të dyja vendeve si dhe antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare, veçanërisht në NATO. Drejtuesit e institucioneve të Kosovës po kërkojnë përkraje për antarësim të Kosovës në NATO. Njohës të sigurisë vë në duke pengesa drejt antarësimit të Kosovës në Aleancën Veri Atlantike.
Pengesa më e madhe që Kosova të bëhet antare në NATO mbetën shtetet antare që nuk e njohin Kosovën si shtet, thot njohësi i sigurisë Avni Islami. Për të qenë antari NATO-s duhet domosdo konsensus i plot. Se da kërkesë që i shtruhet Aliancës Veri Atlantike, ajo duhet të shqirtuhet dhe të pranohet në mënyrë unanime nga të gjithë antarët e Aliancës Veri Atlantike prot NATO-s. E ku ne dim që disa nga ato shtete që janë pjesë e kësaj aliance, ende nuk e kanë njohur Kosovën si shtet. Lufta në Ukrainë ka treguar që secili vend i cili është i rreshtuar ka perëndimin duhet të jetë pjesë e Aliancës Veri Atlantike, dhe unë besoj që me një përkushtim dhe vetëm ajo Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mesvetan ndërkombëtar me një presion të vogël do të pranonin edhe shtetet anëtare të tjera, të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, që duke ditur rëndësinë dhe pozitën e Kosovës në gjeopolitikë dhe në gjeostrategji, besoj që nuk do të kishte kundër asaj që Kosova të jetë pjesë e Aliancës Veri Atlantike. Edhe Skënder Përteshi nga Qendra Kosovare për Studime të Sigurisë thekson se për antarësim në Aliancën Veri Atlantike penges kyçe mbesin shtetet anëtare të NATO-s që nuk e njohin Kosovën. Po në rrëshin ndërkombëtar, Kosova ende nuk e ka të përfunduar statusin e saj politik. Pra, katër prej veneve anëtare me të drejta të plota në NATO nuk e pranojnë realitetin politik në Kosovë. Kosova si shtet pavarë dhe suveran edhe si një problem i tillë, për shkak se brenda NATO-s çdo antarësim kërkohet votim unanim, po ashtu edhe miratim pe parlamentet shteteve anëtare për pranimin e Kosovës si shtet anëtar i NATO-s, e bën pamundshme aplikimin edhe procesin e rregullt antarësimit të Kosovës në NATO dhe mekanizma të tjera. Të dy bashkëbiseduesit janë të mendimit se pas situatës së krijuar mes Ukrainës dhe Rusisë, Kosova ka argumente politike për të kërkuar njohje nga shtetet që nuk e kanë njohur deri më tash. Kosova e ka shansin më të mirë, po jo vetëm Kosova, por edhe vendet e perëndimit të cilat janë të interesuar që të keqë pasje dhe siguri në Ballkan, në Evropë dhe me gjerë, të bëjnë presion edhe atyre vendeve të cilat ende nuk e ka njohur Kosovën, por që jenë pjesë e Aliancës Veri Atlantike, që në mënyrë unanime Kosova të pranohet pa kushte në Aliancën Veri Atlantike. Kosova tashme ka një narrativ ose ka një argument shumë atë madhë politik, që shtetet që janë disi të dyshimta dhe nuk e pranojnë pavarësinë e Kosovës, e ka ma të letë që me këto shtetet të lëboj dhe të krijojnë strategji afatgjate edhe për pranimin e Kosovës nga këto katër shtete që janë anëtarët NATO-s dhe nuk e pranojnë, po ashtu edhe ndihmon rritjen e marrëdhënieve mes NATO-s dhe Kosovës. Rreth 3800 trupa të KFOR-it kujdesen për sigurinë në Kosovë. Qeveria e Kosovës themeloi të martën fondin e sigurisë për pranimin e donacioneve dhe kontributeve të diasporës dhe qytetarëve të Kosovës, që do të përdoren në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë shtetërore, infrastrukturën e sigurisë dhe menaxhimin e katastrofave natyrore. Drejtori Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Petrit Ajeti, raportoi para Komisionit Parlamentar të mbikëqyrjes së Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë. Pas mbledhjes, kryetaria e këtij komisioni, Ganimete Musliu, tha se institucionet e sigurisë janë në gjendje gatishmërie dhe se nuk ka vend për panik. Ndjekim deklaratën e saj. Zërasin që përmes juve, kërkoj edhe nga presidenti i vendit, po edhe nga ky ministri, që të dalin dhe të deklarohen për gjendjen e sigurisë në vend, sepse është vërejt në qytetarët, është vërejt panik i shtuar, të cilët kanë filluar të furnizohen me rezervat e shumta, qëka është shqetësuese dhe alarmante kur i shohim pompat e derivateve me rreshtat e plot duke u furnizuar me derivate, mos flasim për millin dhe për artikuj tjerë bazë. Edhe në këtë drejtim diskutuam me drejtorin dhe edhe mesazhi i tij, po dhe mesazhi im si kryetare e komisionit dhe gjithë anëtarëve të komisionit parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s është që mos të ndjellin panik. Të siguroj qytetarët e Republikës së Kosovës që nuk ka vend për panik, gjendja e sigurisë në vend është stabile,
kujdesi institucioneve të sigurisë përfshi AKI-n është në gjendje gatishmërie dhe në krye të detyrës. Fondi sigurisë, si themeluar nga Qeveria Kosovës, këto ditë ishte ndër çështjet më të diskutuara. Ishte temë edhe në emisionin Klik. Veçojmë pjesë nga ky emision. Institucionet e sigurisë, duke përfshirë edhe ushtrinë e Kosovës, shumë shpejt pritet të kenë ngritje të kapaciteteve ushtarake dhe blerje të armatimit, për të qenë edhe më shumë të gatshëm për mbrojtje të territorit. Ky është synimi i qeverisë përmes krijimit të fondit të sigurisë, konfirmoi zëvendës ministri i mbrojtjes Shemsi Syla në emisionin Klik. Është një vendim që tek qytetarët është pritur mirë dhe është një solidarizim i gjithanshëm si i mërgatës, si i popullatës, përgjithsisht kudo që është në kudo që jetojnë pop, shqiptarët janë të solidarizuar dhe janë të interesuar që ta ndihmojnë. Kjo është një shprehje thjesht e atij adetarizmit dhe patriotizmit madh që shqiptarët e ndejnë për vendin, siç e kanë treguar gjithherë kur vendi ka pas nevojë. Profesori universitar për parim Gruda është skeptik për themelimin e fondit të sigurisë në këto rrethana të krijuara nga lufta në Ukrainë. Pikërisht kjo mendoj që po bëhet në momente, si më thon, krize për shkak të asaj që po ndodh në Ukrainë dhe të frikës që mund ndodh ajo edhe këtu. Unë mendoj që duhet të heqim dorë prej kësaj metodologjisë që me kriju fonde ku njerëzit deponojnë para ato dhe bëhet në formë gjan pak si arkaike, kështu si fisnore, si me mbledh pare, Me dhe që du të këthemi të politikat shtetënore se që është bëhet siguria mbrojtja. Por ndryshe mendon deputeti i vetëvendosjes Enver Dugolli. Nuk është arkaike të krijosh fonde për çështjet caktuane, sidomos tash kur çështja sigurisë është top prioritet i gjithë botës. Pas agresionit në Ukrainë, mo asgjë nuk është siç ka qenë. Kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje edhe mergimtarve që ta mbështesin fondin e sigurisë. Veprimtari në Zvicër Arber Gashi tha se e mbështesin këtë fond, por kërkoi që fillimisht qeveria të ketë projekte të qarta se ku do të investojë parat. O besoj se secili mergimtar ka pritur me knarësi dhe prit me knarësi çdo angazhim për forcimin e institucioneve të Republikës Kosovës, e sidomos institucioneve që mirën me mbrojtjen dhe sigurinë e Republikës tonë. Për sparit i kemi projektet e më pastaj, për afër projekteve të kemi financimin adekuat ose donatorët që mund të kishin qenë dhe shtetet e tjera. Post projekteve të cilat janë të paraparë dhe që do të shkonë si pas projekteve, do të realizojmë dhe në fund, ne në piksionimin tonë kemë blerjet, armatosin e forcës sonë që të kemë fuqi zjarri. Dhe këtu do të kemë të qartë të gjithë. Duke marë parasysh rrethanat e krijuara nga lufta në Ukrainë, ministri i mbrojtjes Armen Mehaj ka shtruar nevojën urgjente që Kosova të antarësohet në NATO dhe në mekanizmat e tjerë ndërkombëtar. Raportuesja për Kosovë në Parlamentin Europian, Viola von Kramon, tha se është përgjegjësi e përbashkët që gjendja në veri të mbetet e qetë. Në një konferencë për media në Mitrovicën e Jugut, Kramon theksoi se nuk ka asnjë tregues të ndonjë provokimi nga asnjë rajon. Eurodeputetja dhe raportuesja për hershme për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, tha se nuk ka ndonjë paralele të ngjashme në mes të situatës në Kosovë dhe asaj që po mbretron aktualisht në botë.
Është përgjegjësi e përbashkët që të sigurojmë që gjendja të mbetet e qetë. Nuk shohim asnjë tregues të ndonjë provokimi nga asnjë ran. Kisha dashur që ti marrë këto fakte parasysh dhe nuk kisha dashur të ketë insinuata që kjo gjendje të jetë më përkeqësuar ose të kemi ndonjë lloj dhune. Do të thotë, faktet se nuk ka provokime dhe tensione na bëjnë që të punojmë të gjithë së bashku dhe mos ta keqpërdorim çfarëdo lloj fjale edhe nëse janë brutale. Do të thotë, nuk shohim ndonjë paralele të situatës në mes të gjendjes këtu dhe në botë. Në lidhje me liberalizimin e vizave dhe integrimin e bashkimin evropian, Kramon theksoi se gjithçka varet nga dialogu Kosovë-Serbi. Çfarë do marrëveshjeje, sa më parë që të jetë e mundur me njohje të përbashkët, do të hapte derën për integrime evropiane. Mendoj se kjo është më rëndësishmja në këtë moment. Nuk mund të flas për Prishtinën dhe as për Beogradin, por e di që në Bruxelles ka interes të jashtëzakonshëm për të parë rezultate sa më parë që është mundur. Kur flasim për negociata teknike apo bisedime, ka pasur një lloj përparimi, por a jemi të gatshëm në këtë pikë apo do ta shpallte dikush ndonjë datë? Unë nuk besoj që dikush mundet. Kramon foli edhe rreth ngjecjes së procesit të hapjes së urës kryesore në Mitrovic, duke thënë se ju takon të dyja paleve që sa më parë të gjejnë një zgjidhje të përbashkët. Raportuesja e përhershme për Kosovën në Parlamentin Evropian von Kramon gjatë qëndrimit të saj në të dyja pjeset e qytetit të Mitrovicës takoi kryetarin e Mitrovicës së Jugut Bedri Hamza dhe përfaqësues të shoqërisë civile, por ju edhe përfaqësues të pushtetit lokal të Mitrovicës Veriore. Pas blokut për aspektet të sigurisë, informacioni për pandeminë. Një person ka vdekur si pasoj COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë. Si pas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, janë regjistruar edhe 52 raste të reja, nga testimi i 1324 të dyshuarve për koronavirus. Ndërkohë, numri rasteve aktive është 1464. 24 orët e fundit janë dhënë 424 dozat të vaksinës kundër COVID-19. Deri më sot, 816.909 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë. Në Pallatin e Drejtësisë vazhdoi greva duke shprehur paknaqësi me pagat, por edhe disa kërkesa të tjera. Ministri i Drejtësisë Albolina Axhiu në takim me përfaqësuesit e grevistëve kërkoi ndërprerjen e grevës. Në ditën e katërt të grevës në Pallatin e Drejtësisë, përfaqësues të sindikatës po presin në takim ministren e Drejtësisë Albolina Axhiun. Unë besoj që as ju vetë nuk jeni të interesum që me pas këtë situatë, dhe unë si ministre natyrisht ju kuptoj plotësisht dhe nuk ka asnjë dilemë. Madje në vazhdimësi ne kemi ngritur edhe shqetësimet që ju keni pasur në raport me mungesën apo diskriminimin që ju është bërë për vite me radhë. Përfaqësues të sindikatës njoftuan për takimin me ministrën Axhiu. U zotuan se ligjin që po projektohet edhe për pagë, edhe për administratën e gjykatave dhe prokurorive, do të dalë mirë, do të kemë specifika të veçanta, njerëzit ata kërkuan se greva të ndale, sepse po krijuan dëme shumë të mëdha. Ne si këshill grevist nuk kemi mandat për me ndalë greve, në do të bësjedojnë edhe me këshillin atje edhe me grevist. Gjithmonë kemi pas me shpresë, kemi shpresu që kanë më regullu gjera deri me tani, por nuk janë regulluar. Edhe kësa rovën në premtun që do të regulluar, do të kemi parasysh të gjitha, shpresë e vetë me kje që në kanë fëtu ta gjithdo komision, gjithdo grupë punuës që ka më bo rrëth ligjit në bipoga me që jenë në prezent sindikata. Edhe kjo është një diçka e mi që deri me tani nuk kanë duhet, kanë duhet si përfasist. Po ne ke patu me dhe një kërkes tjetër, deri sa të aprovohet kjo ligj, që t'jepet aja shumë minimale, mirë po nuk ka premtime dhe ne po janë transmitujmë. Deri sa Ministria e Drejtësisë kërkoi që greva të ndërprehet, këshilli grevist poi se nuk ka mandat për të përfunduar grevën, por do të bisedojnë me grevistët për marrjen e një vendimi përfundimtar.
vazhdojnë shtrëngtimet e karburanteve, ngasit e veturave ankohen. Sipas të dhënave nga dogana e Kosovës, naftëtarët për 1 litër naft fitojnë 26 cent. Ndër njohës të ekonomisë shihet e nevojshme ndërhyrja e autoritetit të konkurrencës. Ka kohë që çmimi i karburanteve po shënon vetëm ngritje në treg. Të parët që e ndjejnë rritjen e çmimit të karburanteve janë drejtuesit e automjeteve, thonë se shtrëngtimin e karburanteve e përballojnë me vështirësi për shkak të nivelit të të ardhurave. Molë kështu ka shtrajt. Kajt çmimet janë të rritme. Rrugat tona nuk janë asnjë rritme. Edhe shumë është jo normale kjo. Çmimi i lartë, punësim jo, punë jo, kur gjë jo, është katastrofë kjo punë. Ndonë se çmimi i naftës sot shkoj në 1 euro e 27 cent, në dogan importohet me 1,21 cent, që do të thotë se fitimi i naftëtarve për 1 liter është 26 cent. Te nafta dhe te benzina janë përveç të vëshës, që është 18%, është gjithashtu edhe akciza, që është 36 cent për liter të naftës dhe 38 cent për liter të benzinës. Njohësi i ekonomisë Safet Gërgjaliu thot se autoriteti i konkurrencës nuk duhet të jetë vetëm vëzhgues i kësaj situate. Ajo që i bën gros sot më shumë të qytetarët e Kosovës është fakti që çdo ditë po e shohin një ndryshim të çmimit, nëse analizoni do thot dhënat nga dogana e shihni që importohet me një çmim shumë të ulët se sa që shitet me pakicë dhe e tëra kjo duhet na obligoj ta kemi një agjencion të kontrollit të konkurrencës që do të jetë i kompletuar dhe jo të jetë vetëm një vëzhgues statik i gjitha këtyre dukurive me manipulime çmime. Ajo që vazhdon të jetë shqetësuese është se pritet ngritja e mëtejme e çmimit të karburanteve. Kosova ka nevojë për fuqi punëtore, jo për inxhiniera apo për ekonomistë, ndërsa migrimi ka prekur gjithë sektorët ekonomisë, sidomos ndërtimtarinë, pohoi në Agjencinë e Punësimit. Me drejtorin e kësaj agjencie, Drin Haraçia, bisedoi kolegu Batir Cakolli. Zoti Haraçia, duke marrë parasysh se gjendjen aktuale në Kosovë, sa pa punë aktualisht janë regjistruar këtu në Agjencinë e Punësimit? Nëse marrim parasysh numrin të regjistruar të papunë, deri tani kemi 85.000 persona të regjistruar si të papunë. Është fjalë për punë kërkues aktiv. Cilat mosha apo cilat kuadra më shumë presin punë? Janë grup mosha të ndryshme. Po ndër grup moshat që kemi numër më të madh të regjistruarve të grup moshave, kam disa dhëna, po mund të theksoj që grup mosha prej 25 deri në 39 është mbi 35.000 të regjistruar të papunë. Domthonjë kjo është grup mosha që ka numër më të madh të regjistruarve të papunë. Duke marrë parasysh se pagat janë të vogla, shihet kohë të fundit ikje e madhe punëtorëve jashtë Kosovës. Janë të regjistruar ata për punë këtu apo sidomos ndërtimtari? Po thonë drejtën, atë mund të ketë regjistruar pa punë, po mund të ketë të pa regjistruar pa punë, ose kanë qenë punë kërku, kanë qenë të punësuar diku, kanë gjetë një punë më të mirë. Po unë shumë mund të theksoj është që ne nuk kemi informata nëse punë kërkuesit tonë kanë hecur jashtë apo kanë aplikuar për vizë, për shkak se nuk e kemi informatën kthyse. Ajo që ne mund të dimë vetëm nëse pas një kuaj nuk vjen të regjistrohet, atëherë nga punë kërkuesi aktiv kalon në punë kërkues pasiv. Themi se ka shumë të pa punë. Me të dhe gjatë verës, ka shumë punë në bujqësi, në lektori, në pëmëtari, nuk gjitën punëtorë. Po. Kemi të papunë, a kemi të papunëtorë? Kjo një qashtë, që lëpë një diskutim ma gjanë, edhe një elaborim ma gjanë kësa qashtje, po mund thëmë që vetëm nëse në përkadrë të neve, të zyrave të punësimit, ne mundohem që të trajtojmë të gjithë punë kërkusit, varsisht në bazuar në kërkesat të punëdhënësve. Dhe t'ju ofrojmë të gjitha të dhënat që ne kemi edhe mundësit. Do të thotë ne punë kërkusin e orientojmë që të shkon tek punëdhënësi, bazuar në profilin dhe shkollimin të cilin ai ka. Do më ne bëjmë ndërmjetësimin në punësim. Qëfar është bashkëpunimi juaj me qendrat për punë sociale, si gjatë verës, ku ka nevoj për punëtor, të dërgoni për punë sezonale? Po jo, ne nuk kemi të qendrat për punë sociale kanë një lëmi tjetër, ndërsa sa i përket zyrave të punësimit, ne si zyre të punësimit i trajtojmë të gjithë punëkërkuesit, siç e thash. Pse i trajtojmë ne? Çdo punëkërkues i regjistruar dhe çdo punëdhënës që vjen në zyrën e punësimit për të kërkuar një punëtor, ne bazuar në profilin që ai kërkon, ne ndërmjetësojmë këshilltarë për punësim, merret me atë, e trajton punëkërkuesin dhe e propozon tek biznesi apo tek punëdhënësi, bazuar në profilin që ka. Çdo herë.
Keni informacione për punësimin nga qendra juaj këtu viteve të fundit? Po. Ka një numër? Jo, më në tregoj vetëm vitin e kaluar, nëse marrim punësimin janë dy llojet punësimit. Punësimin në kuadër të masave aktive të tregut të punës, ku është subvencionimi pagave, trajnimi në punë, praktika në punë, vetë punësimi, dhe punësimin në ndërmjetësim tregut. Do më në ndërmjetësim tregut është kur një biznes vjen në zyrën e punësimit dhe kërkon një punëtor, si që elaborova me jetë. Kodet sa e mund thëmë që vetën vitin e kaluar në kodet të masave aktive të tregut të punës, ne kemi angazhuar mbi 3500 punë kërkus, ndërsa në ndërmjetësim dhe punësim tregut ofër 3000. Do më thonë është një numër që është trajtuar në kodet zyra. Duhet marë parasysh çdo herë edhe që kemi gjendin me Covid dhe situatën me Covid. Do më thonë çdo herë kemi pas kjecë, ka pas blokatët të ndryshme, për shkak se situata me Covid, çdo herë ka pëngu punësimin apo punën me kapacitetet të plota dhe po ashtu ka pas ko pas ko hezitime kur nga bizneset, kur nuk e kanë desh punëtor, apo edhe kur punë kërkuesit apo punëtorët kanë hezituar të punojnë për shkak të situatës dhe gjendjes me pandemi. Po përthekse edhe nëherë, ne kemi trajtuar punë kërkuesit e regjistruar në kuadër të zyrave të mosimit, plus të zyrave në nivel të Kosovës, për ato dhënat të cilat e elaborova. Ata që kërkojnë punë, shpesh edhe i trajnoni në forma të ndryshme. Si po rrjedhin këto trajnime? Për cilat profile ka më shumë tashti, nëse shikojmë aftësimi profesional, sidomos të kohëve të fundit, është bërë një atraktivitet edhe më i lartë. Ne në kuadër të zyrave tona, apo zyrës qendrore të agjensisë, kemi 8 qendra të aftësimi profesional, kryesisht në komunat të mëdha. Dhe nëse marrim parasysh numrin, vetëm vitin e kaluar, janë trajnuar mbi 3200 qytetarë, që është ekstra për numrin që elaborova më herët. Nëse shikojmë edhe këtë çështje, është që ne kemi mbi 32 profile të trajnimeve. Nëse i marrim 32 profile të trajnimeve, siç kemi kuzhinier, kemi saldus, zdrukthar, kemi po ashtu edhe profileve të tjera që kanë të bëjnë me kuzhinier, siç e theksova më duket, rroba qepsi, parukëri, këto janë disa profile të cilat janë mjaft të kërkuara dhe në kohët e caja ne kemi numrin mbi 3200 qytetarë të cilët janë trajnuar apo punë kërkues në kodet e qendrave tona të asyve, janë shumë domethënëse dhe janë shumë të rëndësishme për të gjithë, për shkak se të gjitha palët apo punë kërkuesit ato janë shumë të rëndësishme si mundësi për gjendjen në vendit të punës. Dhe për fund, bie apo çdo të numri pa punë në Kosovë? Nëse e marrim numrin që kemi pasur me vitin e kaluar me fundin e këtij viti, numri ka rënë. E punë kërkuesve të regjistruar çdo herë flas në qendra të zyrës të punësimit, në kodet të agjencisë së punësimit. Nëse shohim vitin e kaluar, kemi pasur mbi 100 disa mijë qytetarë tashmë statistikat, këtë vit tani, sot i kemi 82.000 të regjistruar pa punë. Unë e flasë me dhënat administrative të cilat ne kemi në kuadër zyrave të punësimit. Këtë përmbylli magazinën informative 21 Live News, ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.